Maqedonia e Veriut ka regjistruar këtë të shtunë edhe 2 vdekje të tjera nga koronavirusi. Numri i përgjithshëm shkon në 34, ndërsa 760 pacient janë të infektuar, e mes tyre edhe 10 policë. Në 24 orët e fundit janë kryer rreth 600 teste dhe 49 prej tyre kanë rezultuar pozitiv. I gjithë vendi do të vazhdojë izolimin deri mëngjesin e së hënës dhe gjatë ditëve të javës qarkullimi do të jetë i përcaktuar në fasha oraresh. Në Kosovë janë konfirmuar 23 raste të reja me koronavirus, duke e çuar numrin e përgjithshëm në 250. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik bëri të ditur se 52 persona janë shëruar. Kosova numëron 7 vdekur. Ndërsa Greqia është vendi më i goditur në rajonin e Ballkanit, pasi 92 persona kanë humbur jetën nga koronavirusi dhe më shumë se 2000 janë të infektuar. Një komunitet e rom prej 3000 banorësh në Greqinë qendrore është vendosur në karantinë pasi të paktën 20 prej tyre rezultuan pozitiv ndaj virusit. Serbia gjithashtu ndodhet në shtet rrethim pasi në të gjithë vendin janë raportuar 71 të vdekur dhe më shumë se 3000 të infektuar me COVID-19. Ndërkohë Mali i Zi numëron 2 viktima dhe rreth 300 të infektuar.